Me qenë se jemi tek SPAK-u dhe që sigurisht ndikimi amerikan atje është më së evidente dhe sigurisht që edhe investimi që është bërë për të pasur një reformë në drejtësi. Reagimin qytetar, atë lloj pëlqyeshmërie për zotin Dumani, për drejtuesin e strukturës posaçme antikorrupsion, si e vlerësoni? Nuk të kuptova. Figura e zotit? Po, më dëgjoni? Çfarë ka bërë populizmi? Zgjidhje. Jo, opinioni publik për 2023-in ka menduar në për sondazhe ka menduar që një nga figurat më ndikuese për këtë vit pikërisht ka qenë edhe zoti Dumani, duke marrë një pëlqyeshmëri shumë më të lartë edhe se politikanët që na kanë udhëhequr për vite. Ju si e vlerësoni këtë fakt? Unë kam thënë ju që ai do bëj karrierë, po të vazhdojë kështu të ketë karrierë të madhe politike në Shqipëri. Ajo kam thënë në emisionin tënd, kam thënë. Kështu ka ndonjë. Të gjithë ata që kanë pas sukses në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, kanë qarë në politikë, i mbamën ata të antimafjas në Itali, ke parë se çfarë, se të tjerët, kotë të bisedojmë se nuk i njini, këta këtu i pesë se që kanë bërë karjerën. E kuptoj. Atje kanë arritur dhe një prezident e Amerikës, më? E qartë. Prokurori që ka shkërqyer në luftën kundër krimit të organizuar dhe krimit të tillë, ka shkuar deri presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pa marrë funde. Këta bën karrierë gjithë dhe unë ja kam thënë, ai natyrisht e ka ditur, po dhe unë e ja thasha opinionit se nëse ai qëndron strikt ligjit, do bëj karrierë të madhe në Shqipëri.